Presidenti Bajram Begaj ka nisur konsultimet me grupet parlamentare për të përcaktuar datën e zgjedhjeve vendore. I pari që u fut në selin e presidencës ishte nën kryetari i Partisë Demokratike Oert Bylykbashi, ndërsa krerët e tjerë të grupeve parlamentare Begaj do t'i presë gjatë ditës. Sipas kodit zgjedhor, afati i fundit i presidentit për të dekretuar datën e zgjedhjeve lokale është fundi i tetorit për të lënë kohë më pas për përgatitjet. Zgjedhjet për krerët e rinj të bashkive pritet të zhvillohen mes datave 15 prill-15 maj.